Të shkëndëruar, mirë dita, ju parasitemi nga stadiumi i fshatit Crvica, gjiroja e fundit të kampionatit ligës rajonale, bashkimi gjendet në vendin e tretë, në qofë se sot fiton, kuptohet, do të mbes, në qofë se nuk fiton sot, bashkimi do të zonë pozitën e vend të katër, me të vërtetë, edhe i tretë, edhe i katërt, e është vend solid. Këtu pranë meja është antari kryesisë skuadrës futbollistike të bashkimit, Miri i Paljoshëm, i cili me të vërtetë, për herë është të gjindur pranë futbollistëve të skuadrës së bashkimit. Çfarë kishte thënë në mbarim të kampionatit, sepse është gjira e fundit për të rishikuesit e Uskanës? Po, mendoj se ne si antarë të kryesisë, po edhe shikuesi simpatizerët e skuadrës futbollistike të bashkimit duhet të jenë të kënaqur me rezultatet që i tregoi bashkimi gjatë ditë kampionati, për arsye se edhe ju si cekët bashkimi do të zë vendin e tretë, po ndoshta edhe të katrin, që po unë mendoj se është një sukses me të vërtetë kështu i mirë, edhe që do t'i japi kurajë skuadrës bashkimit që në kampionatin e ardhshëm të luftojë për vende më të mirë, po ndoshta edhe për vendin e parë. Fondi i futbollistëve në përgjithësi, a jeni të kënaqur edhe nga futbollistët, sepse dihet se si ka qenë fondi i futbollistëve të skuadrës së bashkimit? Të mamë në përgjithësi ka patur 15 apo 16 futbollistë, ju me ato futbollistë zuret edhe vendin e 4 apo të 3. A jeni të kënaqur nga këto futbollistë? Po, sigurisht që jemi të kënaqur, vetë fakti që skuadra bashkimit zuri një vend të lakmushëm në këtë kampionat, me gjithat e unë konsideroj se në që se synojmë që të luftojmë për vendin e parë, respektivisht për kështu një pozitë më të mirë, duhet edhe për forcimet të tjera. Për drejtim të Fatmirës Pahjuta. Bukur mire për në batira stali, Tomeski! Direkt! Shtyri vandalë, dy herët traversa, këtë rendër shtylla, betë rezultati, 2-0. Raf, i bukur, mirë po, shtylla është e që pëngonë, fati Sadikut. Arben Arber Polozhani, pozicja jest. Jo Arber Polozhani, por Mufi Tarifi. Mufi Tarifi jest na pozycji jashtë gjoje, jo futbolisti me numër 9. Nuk ka të drejtë Arber Polozhani, nga se shoku i tij afërsi nuk ishte i kujdesshëm Arifi, dhe me të drejtë Maleski signalizon. Joleski, gatim të Fatmirës Pahjota. Pahjo Pazioski, kujtim Polozhani, drejtim të Arber Polozhanit, që u jepet rast musafirve që të organizojnë sulma. Me dora kujtim Polozhani, po vrena Razmoski. Në vend të Tomeskit, futbolisti me numër 15, shpresa e klubit futbolistike të bashkimit të Balazhi. Fatona Balazhi. Zubera që unë. Është i ri, futbolist i cili kalitet ndalë nga dalë, pranë Baftir Arslanit, pranë Ibrahimit, pranë kujtë të Kadriut, Fatmir Spahiut, ta është me radhë. Nuk ka pozitja shtoje, me 11 Kadiqi, goller. Golja 2-1. Minuta e 8 takimi zvogëlon rezultatin 2-1.
Bëj shënuesë Kaliçi. Kaliçi. A pa fol fat. Në minutën e 80, depërtimi Bukurit Kaliçit të zvokën rezultatin në 2-1. Ibrahimi. Me numër 2 përparim Ziba. Dëtim të Arifit nuk arrin. Ej, ne të ato ka. Lutem se. Ka të njës pahil. Para ti, futbolisti me numër 2 për Parin Ziba. Gujtje nga Kandi. Drejtim të goditjes nga Kandi. Daftira Stani. Në minutën e 80 të matizohet të Luzi Mehmedi nga Kaliçi, zvogëllë rezultatin 2-1. Bartë e Astani. Gjargojnë gojësit e Dinamos. Bartë e Astani këtë rendan në gjatë. Për pak të mashtrohet portjeri Sadik. Përparim Ziba. Dretim të Arbër Polozhanit, futbolist me numër 9. Numër 6 Ibrahimi Ballazhi. Arifi. Jashtë 16-shit në drejtim të portës së Mehmedit duhet të gjuhet drirje pa rregull. Ato një mjeshtër i mirë mund të zvogëlojë dhe rezultatin. Vuktova. Dënimet vijnë, patën shumë raste futbollistët e bashkimit. Kanë ngelur edhe 6 minuta në përfundim të këtij takimi. Gjëra verbale e Zengut e ka dëshirë Zengu çdo takim në mënyrë verbale të sillet me referat, njëkohësisht edhe me futbollistët. Me vërtetë Zengut kjo nuk i duhet. Gaboj Zengu tani, ajo nuk përmisohet. Gjashtë minuta para përfundimit apo minuta e 85 gjuetje dënimi në drejtim të portës Mehmedit me 11 drejt murit. Gjuan Kaliçi drejt murit, reziku evitohet, topi pron e Mehmedit. Përparim Ziba. Dimitrijeski. Arslani. Ska me cinë të bashkëpunojnë. Dalë topin në njërë të mrekullushme. Êshtë në zonë. Gojtje ka këndit.
gjithë 5 minuta për përfundimin e takimit të gjirot së fundit të ligës e rajonale në mes të dy skuadrave që gjenden pranë njëra tjetrës. Rezultati është në favorë të Crvicazve, avansojnë në minutën 85, 2-1. Ajo që na çuva. Fazioski. Intervenimi dobët i futbolist me numër 6 dhe Qesharak Murti, më falni për parim Zibës. Uskisht e kusht të sankcionoj, të dënoj. Bini, e ku është tani Fatmir Spahiu, ka kaluar shumë metro, shumë kilometrë, mund të thëmë shumë ka garendu sotë, pati dhe dëshirë të shënojë, ishte në shumë pozitaj, në raste, gjasa, nuk arriti, dar nga dalë, afrohemi edhe përfundimit të takimit. Bashkimit i nevojitet fitore, po qoftë 2-1, 1-0, rezultati i barabartë, nuk si e gjanë. Nëmër 2, të parim Ziba, Murtishi, Zenku. Gjoreski, Gabon referi, Raz Moskit. Nasër Alimi, Nasër Alimi nga Dajson. Edhe njërë si rendi tjetër në minutën e 61, me po këtë rendë Raz Moski e për shenjë për goditje nga Kandi. Edhe 3 minuta për mbarimin e takimit të goditje nga Kandi për Baftir Aslanin, futbolistin më të daluar sot të këti takimi. Edhe njërë gjiroa e fundit në ligën rajonale, kampion në përparimi i Ladorishtës. Fatmir! Ja, hu, ja, bati. Hu, ja, se dhe galim, bëllë. Asër Alimi u lëndua gjatë dëpërtimit. Fatmir! Aslani, Baftir Aslani, Baftir Aslani, Baftir Aslani, Baftir Baftir Aslani dhe futbolisti me numër 6, Baftir Aslani ndaj tim bëhet dryrje pa regull të Raz Moski, nuk referon. Edhe 1 minutë për përfundimin e takimit, të rezultati është 2-1. Fazioski, Qetson, Fute Brele, Baftir Aslani. Në nëmër 2, përfarim rrës. 90 minutat e para-para kaluan këtu në fshatin Crvicë. Rezultati është 2-1 në favor të Crvicazve. Edhe atë në minutën e 20, Fazioski shënoje 1-0. Në minutën e 61, prapë Fazioski këtë redë nga penaltia 2-0. Dhe minutën e 80, zvogljojnë Musafirët, edhe atë numri 11, Kaliqi, pak para do qastesh dhe thotë se Raz Moski përfundon takimin dhe bashkimi Dinamo 2-1. Bashkimi tani gjendet në vendin e dytë apo të tretë, të shohim rezultatin e apo të ndëgjojmë rezultatin e vëzrimit me Macedoninë. Atëherë do t'ua komentojmë apo do t'ua shpallim rezultatin se cilin vendet gjinde skuadra futbolistike e bashkimit. Neve të dy skuadrave ju dëshirojmë sukses në kampionatin e ardhshëm dhe
mirë ndëgjofshim, mirë pafshim në takimet e ashme të bashkimit, të vlazrimit, të kastriotit të, dhe ashtu më radhë. Na tha se nuk ka përfunduar futbolli këtu në Kërçovë, vazhdon për këtë rendë në futboll të vogël ku të gjithë skuadrat në rangje të ndryshme filluan nga Bashkimi, Fenerbahçe, Vllazërimi dhe skuadrat në Predoku do të vazhdojnë edhe atë në palestrën e sporteve në Kërçovë dhe njëkohësisht do të vazhdojë të jetojë futbolli në Kërçovë edhe në verë, pasi kuptohet të shpresat tona janë në atletikën, kuptohet jo në palestra por atletik botërore. Ktu pra nesh tani do ta thirrim sigurisht edhe Arifin, zotri Arif, 2-3 fjalë për radio televizionin Uskana, njëkohësisht për adhuruesit e sportit, ju jeni të paloshëm, ndisni bashkimin hap pas hapi, mbaroi kampionati, xhiro i fundit, fitoi bashkimi 2-1. Herën e parë shfrytëzoi rastin të përshëndes të gjithë adhuruesit e sportit, pa marrë parasysh çfarë sporti, nuk do të thot vetëm adhuruesit e klubit futbollistik Bashkimi, por të gjithë adhuruesit kërçovar që merren me sport. Sot këtu në fshatin Cervic mbaroi edhe kampionati pranveror, njëkohësisht do të thonë se mbaroi edhe tër kampionati i këtij viti dhe Bashkimi fitoi me rezultat 2-1, rezultat të merituar. Ju falënderoj, mendimi ishte ky juaj, edhe ju dëshirojmë sukses. Falënderoj edhe juve, njëkohësisht desha të bëj një thirrje të gjitha dhuruesve të sportit se sporti kërçovar vazhdon tash në sallën në palestrën e sporteve në Janqica në Kërçovë dhe klubi futbollistik Bashkimi do të paraqitet me dy ekipa, mirëpo njëna prej këtyre është një ekip shumë e fortë dhe kanë dashamirët e sportit se çka të shohin në këtë takim, në këto takimet e ardhshme që do të luhen në palestrën e sportit. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Që bëhe gjaj dinive? Që e kemë legër? A, Gjavedi? Merë në e dhurë, veshke kemë, stëjën, stëjën. Kasë në atë të? Gjavedi, Gjavedi! Mëllë e ekë. Hetë, hetë, hetë. Gjakajdini. Po, po. Qobe shko qite një qatë? Të rruzderuar pa Gjakajdini nuk mund paramendohet Bashkimi. Me të vërtetë, Gjakajdini, ju e përcjellni Bashkimin hapa, pas hapi, adhuruesi më i madh, tifozi më i madh i Bashkimit jeni para ju, pastaj vinë të tjerit. Çfarë do të kishit thënë? Po, si pari u faleminderit juve, Radio Televizion Uskanës, si që e mund ashtu edhe në ju. Po? Ku kemi shku bashk, të mirat e që ja dikë me da bashk, për ma shumë kemi pas suksese, se do pëseja. I gëzujem, si që the menuem ti me jatë dyti, jatë tretit, me këta kushte që mi kemi pas, unë jem tepër i gëzu. Kemi lujt, vjeshtë ashtë i menuem që shkuem për vend në parë, me gjithë kryesin, me katunarët, me dashamirët, me ju në kryesi, zishtëm, i gëzujem. Gëzujem i tepër, po? Ju dëshërëm sukses në kampionatin vjeçtore, sigurisht të Bashkimi dhe të avansohet, dhe të shkojnë për para, të marë vendin e para dhe të bëjmë plasmon gjingin e dytë të masionit. Falem nere shumë edhe juve u falem nere shumë. Të shkuz dëruar, këtu nuk e përfundojmë, pasi do të ljusim edhe kryetarën e klubit të Shukri Balazhi, mirë po do të falem dëruarëm që nga Luzi Mehmedi, Luzi Balazhi, Zenku, Nasser Fazlioski, pastaj Dimitrieskit, Tomeskit, Joljeskit dhe shumë futbolistëve tjerë me radhë, Fazlioskit, Baftir Arslanit, Qemal Kadriut, ato të cilët e bartën në shpinë kampionatin e si vjemë, të dëshirojmë suksesë, njëkohësisht që të bëjmë plasman në vitin e ardhshëm në kampionatin vjeçtor, i cili do të fillojë atëherë ka fundi i gushtit, prandaj tani kisha thitur, lutur
zotri Shukri Balazhin për një intervistë. Zotri Shukri, ju urojmë sukses, vendi i dytë apo tretë, përfundoi kampionati, është gjira e fundit, fitohet 2-1, nuk ka rëndësi sigurisht vlerë se fitimi apo si. Unë në përgjithësi do të kishe pyetur nga fillimi e deri në mbarim dy apo tre fjalë esenciale për kampionatin. Ju faleminderit për fitoren që ma uroni edhe ju. Ndesha përshëndes në emën timin personal, në emën të kryesis të klubit futbolistik Bashkimi, të kret ekipin futbolistik të Bashkimit, lojtarët, kret trenjerin, edhe të kret shikuesët, simpatizerët e këtij ekipi. Plasmani i ekipit ton me fitoren e sotme zën vendin e tretë, pasi nuk dim rezultatet të sakta nga Struga në përmes ekipit të Maqedonisë dhe të Vllaznimit, nëse ato dy skuadra kanë lujt baras ose humë Maqedonia, atëherë ekipi ju do të plasohet në vendin e dytë, ku du të thamë me një fjalë se deri tash në këtë vit kemi pas mjaft suksese, du t'i përkrah ato suksese, për në të ardhmen do të ulemi së bashku dhe dua ta cekat në fillim duhet me me u përgatit dhe të forcohet ekipi, për du të cek se në fillim duhet të forcohet kryesia e klubit me disa risi të reja, dhe kështu pasi të forcohet kryesia e klubit, atëherë do të forcohet edhe ekipi me dy apo tre përforcime, që sezonin e arshëm jemi kandidat për vendin e parë në këtë region. Ju dëshirojmë sukses, do të kemi raste që nëpërmjet kamerës së radio televizioneve, nëpërmjet kamerave do të bafterim. Do të bëjmë një emision në kuadër të këtij. Ju faleminderit me në mes së bashku me televizionin radio televizionin Uskana që të mblidhemi dhe të ti zgjidhim këta probleme që shikimi. Faleminderit. Unë mendoj që edhe Bafti Rashtani, Alfa dhe Omega sot me vërtet futbolisti dalluar për radio televizion Uskani, pas është edhe fundi këtij kampionati, gjira e fundit që ky futbolisti dalluar i shkën shpirtat, kënaq shpirtat e adhuruesve, me vërtet sot ka qenë futbolist dalluar. Zoti Baftera sot ishet i pakapshëm. Me vërtet depërtimet e juaja ishin jashtëzakonisht të rrezikshme. Prandaj e sollët edhe kryetrenerin e skuadrës që të ndërroi katër murtishin, pastaj përparim Zibën e të tjerë. Nuk shënuat jo nga dëshira, për fati nuk ju qelloi 2-3 fjalë. Po mund të them se sot kishim një lojë mjaft e rëndë me Dinamon, duke e ditur që nga fillimi se kishim të lënduar edhe kapitenin e skuadrës, Qemar Kadriu. E dim se çka do të thotë një lojtar i kalibrit të Qemar Kadriut për Bashkimin. Dhe unë mund të them se jam i kënaqur nga loja, duke e ditur isha pak, mund të them, luaja pak si jo si lojtar i sulmit, si lojtar i parë i sulmit, duke e ditur se nga mungesa që marr Kadriut, isha i angazhuar pak edhe si kamesi i fushës. Prandaj jam i kënaqur nga loja e sotshme dhe mund të them se Bashkimit me ca përforcime i dëshiroj në kampionatin vjeshtor, në fillimin e kampionatit të vitit të ardhshëm, i dëshiroj që të jetë skuadër numër 1 në këtë ligë. Bashkangjitem edhe ne urimeve tuaja që Bashkimi në vitin e ardhshëm të bëjë plasman ligën e dytë maqedonisë. Faleminderit. Si urdhon. Zotri Dimitrijevski tha në intervistën e vetë se me të vërtetë Bashkimi ka treguar disa lojë cilësore, ka luajtur për mrekulli, njëkohësisht e mendon të vazhdojë në pjesën e kampionatit të vjeshtor dhe si përfundimi ti ishte se s'di se sa pasi 5 apo 6 ditë nuk ka zhvilluar takime, sa jep kontributa. Mirë, po në bisedë me kryesinë e klubit të Bashkimit do të merren vesh të a do të vazhdoj apo jo. Ky ishte fund i intervistave, i takimeve, mendoj pasi përmbyllet edhe shampionati. Ky ishte gjyra i fundit, i dëshiroj edhe Bashkimit, Vllazërimit, Kastriotit, Fenerbahçit, ekipave kërçovare, na predogut sukses në kampionatin e ardhshëm.